Mi mbrëma të dashur miq. Mirë se erdhët në Radio Business Week. Unë jam Aurora Sulçe. Një anketë e Këshillit të Investimeve, realizuar në 361 biznese, 46% të cilave kompani të mëdha, dëshmoi për gjendjen e vështirë që kalon sot sektori privat në Shqipëri për shkak të krizës së koronavirusit. 50% e kompanive të pyetura janë mbyllur. Një pjesë e tyre i kanë nxjerr punonjësit të papunë, nuk kanë likuiditet dhe as nuk paguajnë dot taksat. Këto janë vetëm disa nga gjetjet e anketës që u bën të ditura sot edhe qeverisë. Teksa kjo e fundit, në fillim të javës, prezantoi edhe paketën e dytë financiare. Ndjeki materialin për më shumë detaje lidhur me shqetësimet e biznesit që i nxori në pa anketa dhe rikthemi. Gjysma ekonomisë sot është mbyllur. Në Këshillin e Investimeve është prezantuar anketa e zhvilluar tek biznesi lidhur me ndikimin e koronavirusit në aktivitetet e tyre. Nga anketa ka rezultuar se 50% e bizneseve të pyetura e kanë mbyllur aktivitetin tërësisht. Të pyetur se cili do të jetë impakti COVID-19 në aktivitetin e tyre, 73% e të anketuarve deklarojnë se ndikimi do të jetë shumë negativ dhe vetëm 1% mendon se nuk do të ketë impakt dhe këtu përfshihen bizneset e zinxhirit ushqimor. Pjesa dërmuese e subjekteve të pyetura në anketë përgjigjen se presin ulje të ardhurave vjetore. Pritshmëria është e njëjtë në të gjithë sektorët e ekonomisë dhe pavarësisht madhësisë së tyre. Bizneset e rendisin tre si problemet kryesore: mungesën e klientëve, mungesën e likuiditetit dhe pamundësinë për të paguar detyrimet tatimore. Anketa e Këshillit të Investimeve pasqyron përgjigjet e 361 bizneseve ku 46% e tyre kanë subjekte me xhiro mbi 14 milion lekë, çka do të thotë biznesi mesëm dhe i madh. Ajo është realizuar me biznese në të gjithë Shqipërinë për periudhën nga 28 marsi deri më 9 prill. Dy paketa financiare ka hedhur për zbatim qeveria. E para më 19 mars që parashikonte pagën e luftës për bizneset e vogla të mbyllura me urdhër të qeverisë, dyfishimin e ndihmës ekonomike për të varfrit si dhe garancinë sovrane prej 100 milion dollar për bizneset në vështirësi financiare për të marrë kredi në banka për të paguar punonjësit. Pas gati 3 javësh, kryeministri do të prezantonte paketën e dytë financiare, e cila konsiston në një pagesë prej 40.000 lekësh deri në fund të majit për 176.000 persona, ku përfshien 10.000 të papunët e turizmit, 66.000 të papunët e biznesit e madh dhe 100.000 të punësuarit në biznesin e vogël, i cili, edhe pse i hapur si aktivitet, nuk gjeneron fitim për shkak të kufizimit lëvizjeve dhe mungesës së xhiros. 150 milion euro garanci sovrane për biznesin, kryesisht për atë fason dhe prodhues, për të marrë kredi në banka për nevojat të tij, ku interesat do mbulohen nga qeveria. Gjithashtu në paketën e dytë, shtyhet atin fitimi për bizneset deri në fund të shtatorit, ndërsa për sektorin fason, turizmin, call center dhe biznesin e vogël, pagesa e atin fitimit shtyhet deri në fund të dhjetorit. Kriza tashmë ka nisur, biznesi është goditur, por sa e thellë mund të jetë rënia? Ku po shkon ekonomia? E diskutojmë tani, kemi Doni Kamicin, një nga biznesmenet më të vjetra të sektorit fason me rreth 1600 të punësuar në kompaninë e saj, prodhon edhe për tregun vendas. Njëkohësisht kam një lidhje me Skype edhe Ines Muçostepa, në shkruetaria Bashkimit të Dhomave të Tregtisë. Mbrëma zonja Muçostepa, mbrëma zonja Mici. Zonja Mici, punoni ju sot? Është i hapur aktiviteti juaj? Jo, ne kemi 6 javë që kemi ndërprerë aktivitetin për faktin e COVID-19. S'keni kontrata, tregu i brendshëm është i kufizuar, cilat janë arsyet? Ne punojmë me tregun e huaj dhe natyrisht që gjitha kontratat që kishim në përduar u ndërpren dhe automatikisht puna jonë ndaloi në javën e parë të marsit. 1600 punëtorë. Ku ndodhen sot? 1600 punëtor, dua ta sqaroj këtë, nuk janë të gjithë në një subjekt kedoniana, po janë disa subjekte që janë të miat si administratore plus në kontraktorët e mi që jemi një familje. 1600 punëtor, një pjesë e 90% e këtyre punëtorëve janë në shtëpi prej 6 javësh. I paguani ju 6 javë nga ti një muaj gjysmë? Deri në këtë muaj ne i kemi paguar, i kemi mbajtur, por duke hecur sipas garancisë sovrane që shteti ka vënë në dispozicion, ju drejtuam bankave për të përfituar nga kjo garanci sovrane për të mos i nxjerrë në asistencë punonjësit, por sot morëm një përgjigje negative nga bankat, sepse bankat do t'i filtrojnë të gjitha garancitë sovrane, nuk është ashtu si ne e kishim kuptuar ose si na u transmetua nëpërmjet televizionit,
që pavarësisht që kemi kredi për aktivitetin, pavarësisht që kemi mungesë likuiditeti nga ndërprerja e merë një hershme aktivitetit, sot bankat më përgjigjen me një përgjigje shumë të thatë dhe të thjeshtë që në qoftë se ju nuk keni likuiditet, nuk mund të merë një garanci sovrani, në qoftë se ju keni kredi dhe jeni i ekspozuar në për banka, nuk mund të merë një garanci bankare. Kjo përbën një problem shumë të rënd në këtë moment. Për faktin e vetëm se nuk ka asë një biznes që sot është në trek dhe që punon, prodhimi sidomos që mos të ketë kredi në për banka. E para, e dyta, në qoftë se unë do të kisha likuiditet, nuk kisha nevojë të shkoja në bankat merjat për të paguar punonjësit e mi. I paguaj me likuiditetin që unë kisha. Jo se unë nuk kam likuiditet, unë e kam mallin të ndaluar në fabrik, kam mbi 3 milionë gjysmë mall të ndaluar në fabrik, që nuk e shes dot më dhe nuk e eksportoj dot më, se urdhrat janë anulluar. Sa ishte shuma që kërkuat ju? Vetëm rrogat, asgjë tjetër. Sepse kjo është faza e parë, themi rama 1. Rama 1 kishte garancinë sovrane për pagat. Tani, pra, ajo që ndodhi ishte, le të themi, një skanim i plot nga ana e sistemit bankar, një analizë risku e plotë, një situatë normale, pa asnjë ndryshim se kishim garancinë sovrane, le të themi, qeverisë me lehtësi. Situata ishte e njëjtë, sepse ju i dini marrëdhëniet me bankat, se keni kredi. E njëjta. Ishte një përgjigje negative shumë e thjeshtë, që unë habita dhe duke ju spjeguar që nëpërmjet televizionit kryeministri ka thënë që nuk do të merren parasysh asnjë lloj kredie që ju keni, asnjë lloj ekspozimi që keni me bankat, asnjë lloj gjë. Kjo është një kredi që del garant shteti, është një kredi sovrane që jepet vetëm për pagat e punonjësve. Okej. Me që ne punonjësit nuk i pavarësisht janë në shtëpi, nuk i nxorëm në asistencë. Okej, duke ndjekur këshillat e qeverisë, duke ndjekur këshillat e kryeministrit, jemi në kolufte, ju drejtuam bankave. Bankat në dhanë një përgjigje negative të me një hershme. Pra, nga ju shumë po kuptoj është, do jetë shumë vështirë për biznesin, letemi të aksesojmë garancinë sovrane, pasi gjitha raste do shqyrtojnë rast për rast me analizë risku, dhe në qoftë se biznesi nuk jep garanci që mund ta shlyej vetë kredin, atëherë kredia nuk jepet. Çka do të thotë se edhe garancia sovrane pak gjasa ka që të preket në rastin se në një subjekt nuk do të shlyen të uan për shumë arsye. Në qoftë se do të bëjnë këtë praktikë që mu përgjigjën mua sot, unë mendoj që të pak të nga biznesi fazon do të marri një 2% këtë kredi sovrane. Do të shfrydzoj vetëm një 2% e subjekteve të kredi sovrane. Po tani çfarë do të bëni, zonja Mice? Si që thatë, keni punonjës, keni në kontraktor, deri në 6 javë keni paguar me aq sa kishit likuiditet, çfarë do ndodh tani me ta? Tashi, ne bëjmë në çdo hap që ne hedhim, bëjmë një analizë të thjeshtë, mblidhemi gjithë ekipi, gjithë bërthama e fabrikës, dhe bëjmë një analizë të thjeshtë. Do bëjmë një kërkesë të dytë qeverisë që, ose guvernatorit Bankës Shqipërisë që si do të funksionojnë, që fëse kjo do të funksionojnë, këshu jemi të detyruar që t'i nxjerrim në asistencë punëtorët. Ines Muçostepa, sot në Këshillin e Investimeve është prezantuar një anketë, përsa i përket pyetjes së 361 bizneseve, më bën të ditur nga Ministri i Financave që mbetet e hapur anketa deri në datë 19 prill, sepse ende shumë kompani kryesisht të mëdha pritet që të përgjigjen. Në fakt situata është deri diku alarmante. 50% e bizneseve të pyetur janë të mbyllura. Çka do të thotë, në qoftë se do të merrnim një paralele, do të thoshim që gjysma e ekonomisë shqiptare sot është e mbyllur edhe nuk funksionon, dhe të mendosh që ende nuk është mbushur një muaj, le të themi, nga paketa e parë e planit masave. Ju keni kontakte vazhdimisht me kompani, jeni bashkim i dhomave tregtisë. Si është situata sot realisht? Ku pritet të shkoj biznesi? Sa mund të duroj ende? Aurora, si që di, ne kemi qenë goxha aktiv gjithë të periudhë, duke ngritur shpesh, po thuaj se çdo ditë të ndarë së bashku me dhëmat e tregtisë të shoqatet e biznesit, për të qenë aktiv dhe të japim sa më qartë panoramën ekonomike ku jemi. Në fakt, ne kemi ditë që themi që jemi të bllokuar me 50% të ekonomisë dhe nga anketimet këto janë fakte që vazhdojnë edhe përfortohen. Qoftë do të dëgjojmë raportin e FMN-s, dhe FMN-ja u shprej që ne në vitin tjetër do jemi në recesion 5% së bashku.
Dhe fjale recesion, apo dhe të kuptajmë vërtet kolapsin ekonomik ku jemi. Kemi një zinxhir ekonomik krejtësisht të bllokuar, duke filluar nga 90% të bizneseve të vogla, lidhur me shërbimet që janë krejtësisht të mbyllura, nga një sektor turizmi totalisht i bllokuar, sektorin prodhues plot probleme, një sektor fason që po e ndjen nga dita në ditë, siç edhe Donika sa po e paraqiti këtë shqetësim. Transporti është krejtësisht i bllokuar, sektori agro dhe gjithë zinxhiri i prodhimit që vazhdon të ngelet më njanë dhe nuk është i prekur akoma nga politikat ekonomike, vazhdon të ketë shqetësime reale në rritje ditore. Pra, themi situata nuk është as pak e mirë. Sa është qeveria bashkëpunuese, sa është qeveria le të themi e kuptueshme lidhur me atë që ju paraqesni me situatën? Atëre, qoftë do kthehesha mbrapa në kohë, qeveria nga ne ka marrë kërkesa të vazhdueshme. Paketa e parë që i kemi propozuar, sidomos edhe shoqata, ka qenë në datën 17 mars. E dyta ka qenë në 31 mars, ku bashkuan 22 firmtar, dhoma tregtie dhe shoqata. Kishëm kërkuar ngritjen e një tryeze online, siç mund të funksionojë tani në çfarëdo lloj mënyre, por hapjen në një debati konstruktiv, sepse për siç e bëri Italia për shembull, Conte. Për Serbia, siç e kanë bërë Maqedonia, siç e kanë bërë gjithë vendet. Për ditë të tëra u duk se ishim duke goditur njëri tjetrin, ndërkohë që problemet efektive të ekonomisë janë një, pra ekonomia shqiptare bazë si përmarrjen edhe llogaritur dhe numrin e rëndësishëm 90%. Ju dëgjojnë apo jo? Ju dëgjojnë apo jo? Të ardhurave janë pikërisht këto. Por sa i përket kërkesave, mund të themi që në paketën e dytë diçka është marrë me pikatore parasysh. Por jemi prapë në kuadrën e një pakete, mund të themi, pothuaj krejtësisht sociale, me tendencën për të kapur dhe për të prekur bizneset. Ja ku i kemi, në faktin e ndërsa ne jemi duke komunikuar së bashku me zonjën Mici, në anën tjetër të ekranit kam bërë grafikisht paketën e dytë financiare, që nuk kupton për 176.000 personat, një pjesë e cilëve sot janë të papunë, 66.000 biznesit mafë, 10.000 sektori turizmi, si një ndërdeg të ekonomisë më të goditura, janë të biznesi vogër, të vetë të punësuarit, të cilët edhe pse me ligj mund të qëndrojnë hapur, por nuk kanë aktivitet, nuk kanë xhiro për shkak se nuk kanë blerës nga kufizimi i lëvizjeve, janë 176.000 me 40.000 lek një pagesë plot. Të mendosh që të papunët, sipas zënave zyrtare të tatimeve, e ka thënë drejtoresha në A2 Business për herë të parë, 40.000 të papunë vetëm marsi, presupozohet 40.000 lekë të vjetra për mars, prill, maj. Në qoftë se do bëni një për llogaritje të thjeshtë për 3 muaj, presupozohet 133.000 lekë të vjetra, ai sa me ligj. Është më përpara. Pagesa e papunësisë. Pra këta njerëz po të shkonin te Instituti i Sigurimit dhe të aplikonin automatikisht sipas ligjit duhet merrnin këtë pagesë. Dy janë masa të tjera. 300.000 duhet të jenë ata që janë të punësuar në mënyrë formale në këtë moment në tregun shqiptar, pra jemi në pothuajse avash avash do arrim, shpresoj mos të arrim, por numri që ne diskutojmë 130.000, themi është një numër si shqiptar në këtë moment diskutuar. Kaç pritet që të shkojë numri të papunëve se në për llogaritjet tuaja? Dikut e 130.000 ishe, kemi ngritur dhe neve zërin, duke i quar dhe një letër të hapur kryeministit Rama dhe gjithë përmarjes, pikërisht përmarjen dhe shpejtësimin e marjes e masave, sepse është konsideruar gjëja e vonuar dhe paketet e dytë. Mendojmë që në qoftë se keni në të njëjtat, nuk e di zonja Mici, ju sa parashikoni të jeni të dalin të papunë në sektorin e fason, duke pas parasysh ecurin e deri tanimshme edhe faktin se sa po ju mbështet qeveria. Në gjithë kontaktet që kam pas sot me sektorin e këpucëve, sepse ai që është më i goditur sot shifet që është sektori i këpucëve, se sektori i veshjeve ka... Iro, bashkëpunësi mund të bëjë një riorientim të maskat edhe tek veshjet për pjesën e spitaleve. 80% po vazhdojnë dhe po punojnë në format të ndryshme dhe në mënyra të ndryshme. Ajo që farash për ermetik është sektori i këpucëve. Dhe nga gjithë telefonatat që kam pasur sot, më kanë pyetur çfarë do të bëjmë, kush është forma dhe mënyra, çfarë do të bëjmë me këta punëtor, se u bën 6 javë që ne i mbajmë pa punë dhe nuk i nxjerrim në asistencë, se na kanë thënë që nuk duhet të ishin. Sa është numri total për sa i përket kësaj dege të fasonit, pra pjesës së prodhimit të këpucëve? Pjesa e prodhimit të këpucëve është 60% e totalit. E totalit.
të të punësuarve në këtë sektor. Në sektor, që prespozohet pak në zyrtarisht janë diku te 60.000, 70.000 në total në sektorin fason, 60% e kësaj shifre janë... 100 miliard lek në vit për 2019, lidhur me eksportet, pra një zë goxha i rëndësishëm, ku janë në rreth 70.000 të punësuar. Qarë që pritet të me thëmë të të goditet fort. Ka një lidhje me Skype? Ajo që doja të teksoja, më fal, atë që doja të teksoja, ishte kjo, gjëja që më duk shumë absurde, që punojnë si tanë që janë në shtëpi dhe duhet i paguajmë ne pronarët e tyre, duke mos qenë në punë dhe duke mos prodhuar dhe duke mos dhënë frutin e tyre, ne jemi të detyruar që ata t'i paguajmë, kurse punonjësit që i kanë nxjerr në asistencë, i kanë hequr nga puna, përfitojnë 100% vlerën e këtij 13.000 lekësh, 130.000 lekë në pagesë. Ligjërisht aq është në fakt, pavarësisht se ata kanë quajtur një pagesë të plot. Ose e kundërta, ato fabrika që sot po punojnë, nuk janë 100% të gjithë punonjësit në punë, 20%, 30% nuk shkojnë se kanë frikë. Ata e përfitojnë kurse tjerët shkojnë me një ankth dhe me një frikë në punë për të marrë po atë rrogë gati. Do të themi, do pion e asaj, por që shkojnë me një ankth dhe me një frikë në punë. Ajo çfarë më shqetëson është kjo, në bazë të kësaj kredisë sovrane që të thash pak më parë, më shqetëson se ke 150 milionë që kryeministri ke paketa Rama 2 foli dje, në qoftë se do të jenë të njëjtat kushte si është garancia sovrane për të marrë likuiditet, për të mbajtur pakon e likuiditetit, për të mbajtur në këmbë aktivitetin, për të rifiluar, për të blerë materialin, për paguar furnitorët, qoftë se kjo do të ketë të njëjtat mekanizma që do të filtrohet nga banka, do të shikohet nga banka, qoftë ti ke kredin, qoftë ti je ekspozuar dhe nuk do të jepet, atëherë automatikisht të gjitha këto fabrika dalin jashtë loje në mënyrë kategorike. Gjitha i investim 30 vjeçar, më lërë të flasë të lutem pak, me që më këdhëm fjallën, gjitha i investim 30 vjeçar të paktë në sektorin tim, që kemi qenë lider në Europë, që kam qenë lider në Balkan, që kam qenë lider në Europë në eksportin e parë me din Albania në Europë dhe që kam qenë një heroin të themi në thonjë za e qeverisë shqiptare për të gjitha të punësim të madhë që kam pasur, sepse unë kam pasin punësim shumë të madhë, kam pas një rritje gati 25% çdo vit, dhe që kam qenë njeriu që respektohesha dhe me hiqi kapelja në të gjitha instancat e larta, të ulta, ku do që shkoja për punësimin, për atë që fari jepja këtja vëndis, sot shikojmë si një gjë që nuk kam vlerë. Në fakt, sot, atë që unë i kam dhënë këtia vëndia, këtia shtetia, atë kontribut që unë i kam dhënë, duhet më kthehej sot që unë jam në vështirësi mbrapsht. Dhe në një formë jo të filtruar nga bankat dhe jo të drejtuar nga një punonjës që në përmjet në një telefonit të kthej një përgjigje të thatë që nuk të takon, por duke më thiru në tavolinat e tyre dhe duke thënë, jo, këj biznesi ka dhenë kaq miliard këti shteti në 30 vjetë, jo vetë miliard në para, por në zhvillimin e të gjithë punojësve, në avjimin e punëtorve, në të dhënën eksperiencën e këtyre mbi 10.000 punëtorë që kam kaluar në përduar, sot meritoja një respekt tjetër. Edhe një trajtim ndryshe edhe financiar. Dhe një trajtim ndryshe edhe nga ana e financiare. Kam tani Zef Shtjefni një lidhje në përmjet Skype-it, për të apyetur edhe atë, se si paraqitet situata në kompanitë e ti. Zoti Shtjefni, mirë se erdhe në A2 Business Week. Si është gjendja tek ju? Mirë se u gjeta, Aurora. Normalisht jemi të blokuar, ka 2 muaj që jemi të blokuar, sepse janë 2 godit tjerësht, është tërmeti për parave tani virusi, jemi me sheshe plot, jemi në remont, kemi majtë pjesën dërmuset të punojse në pun, por jemi duke shty një muaj, 2, 3, sheshe të janë plot. Në këtë periull, gjdo vit, sheshe du t'ishin të zbrazura dhe fillon të sezoni i ri, por ne nuk startojmë dot prodhimin, sepse janë sheshet full, tregu është i blokuar, klientet nuk vijnë. Ky është problemi i parë. Kështu që likuiditeti edhe mund vijë tani, por ne realisht është problemi i gjithë tregut, se është një zinxhir i pafund, ky nuk është se kemi vetëm halli, është vetëm halli jonë, është halli i gjithë klientëve. I paguani punojësit, zoti Shtjefni? Urdhëroni? I paguani punojësit në këtë fazë që ndodhet biznesi juaj? Deri tani ne i kemi paguar, edhe ato që kemi lënë në shtëpi. Jo vetëm që i kemi paguar, po jemi përpjek me mundësi që kemi edhe ndihmë ushqimi.
more të japim. Sa do duroni ende? Sa mund të duroni nëse kriza do zgjat, sepse fatkeqësia e kësaj situate është ende nuk dihet se sa do zgjas emergjenca shëndetësore e koronavirusit. Atë, nëse ka likuiditet dhe nuk arrim dot që përmes këtyre kredive të paguim punonjësit edhe shpenzimet, sepse janë paga dhe pagesa, nuk janë vetë punonjësit. Janë paga dhe pagesa, ndërmarrë income nëse i paguën të dyja paralel. Dhe nuk mund të bësh pagesën e njerëz dhe tjetër jo. Por unë kam dhe një ide tjetër që këto para mos t'jepen formën e ndihmave, t'jepen në formë, pra jo në formë pasive si asistencë në shtëpi, po t'u jepen ndërmarrjeve nëse i marrin këto, i rimarrin këto punojës në punë, pra që të shërbesin nxitje për të riaktivizu bizneset, të rindes fabrikat. Pra le të themi kompanitë të mëdha apo bizneset e mëdha të kenë një mbështetje direkte, le të themi që të mos jetë vetëm për ballimin e kësaj situate, por edhe në atë që është më të rëndësishme në fazën e rimëkëmbjes. Eksakt, unë e kuptoj se është si puna tërmeti që goditi me njëherë njerëzit duheshin nxjerr jashtë strehun çadra dhe tani duhen fut brenda me njëherë që të mbrohen nga tmerri që është. Por ne duhet mësohemi paralel të jetojmë me këtë koler, me këtë smundje edhe të mësojmë dobësitë e saj edhe të mbrohemi prej saj pa ndaluar punën. Nëse ndalojmë punën, është shumë më dramatike situata. Por nuk është vetëm çështje dëshire dhe vullneti, të paktën për një pjesë të bizneseve, shumë prej tyre janë të diktuar nga situata që të kenë mbyllje të aktiviteti, siç është fasoni, siç është call centra, siç janë turizmi, por edhe shumë aktivitete tjera të shërbimeve, transporti, për shkak të situatës me koronavirusin apo edhe masave të qeverisë. Si do t'i vlerësonit paketat deri më tani, zoti Shtjefni? Sa afër e ke ndier ti, le të themi, ndihmën e qeverisë në këtë moment të vështirë si biznes i madh? Deri tani nuk është se kemi pas ndonjë ndihmë, absolutisht. Qeveria ka menduar për goditjen e parë, domethënë që t'i vijë ndihmë njerëzit të fusin brenda dhe t'i ushqej. Tani është e dyta, unë shoh se qeveria ka ndryshuar qendrim dhe mendim. Po i bëj thirrje që të mos kemi frikë se çdo para që injektohet në biznes është investim për qeverinë. Nuk është asistencë pasive. Është investim për qeverinë se i kthehet 2-3 herë. Pavarësisht 80-85% e çdo gjëje që ne bëjmë është pasuri publike. Kështu që duke mbaj gjallë ekonominë, ne arrim të përballojmë çdo sfidë. Nëse s'arrim mbaj gjallë ekonominë, atëherë do kemi probleme serioze. Ekonomia mbaj gjallë duke u mësuar me bashkëtu me virusin, me masa të rrepta mbrojtëse, po duke mos ndaluar në mënyrë absolute punën në asnjë sektor. Jeni që të hapet ekonomia, të hapen gjitha bizneset, pavarësisht situatës. Të hapen bizneset duke u instruktuar dhe duke u kontrolluar mirë për masat mbrojtëse të rrepta. Okay. Por jo të trembemi te masës tani. Duhet të mësojmë, të bashkëtojmë dhe të mësojmë dobësitë e virusit dhe forcën tonë që të reagojmë. Ines Muçostepa, qartë. Ines Muçostepa, në emër të Bashkimit të Dhomave të Tregtisë, cilat janë kërkesat tuaja për sa i përket qeverisë? Sepse ajo që kam kuptuar, të pak në paketën financiare të dytë prezantuar ditën e hënë nga kryeministri Rama, pothuajse nuk ishte reflektuar asnjë nga kërkesat e bëra, jo vetëm nga komuniteti juaj, por edhe nga pjesa tjetër e shoqatave të biznesit. Por mund të artikuloni duke pasur parasysh edhe situatën në cilën ndodheni, por edhe me shpresën se mund të dëgjoni një paketë të tretë financiare, që ashtu siç deklaroi Rama të hënën pritet që të paktën të jetë deri në fund të majit. Atëherë, nëse do nisemi nga çfarë dëgjuam sot, kuptojmë që të dy paketat lidhur me garancinë sovrane kanë problematika për sa i përket shqyrtimit të dokumenteve. Ajo që kemi kërkuar ne vazhdimisht është që mos të kemi më hallka burokratike për të vonuar pjesën e likuiditetit dhe ky ishte i aksesueshëm ka të gjitha kompanitë, të cilat kanë pasur një rënje të ardhurave të tyre diku me 20%. Edhe në këtë paketë të dytë shohim që prioriteti ka vajtur drejt turizmit, pasojës dhe prodhimit. Nuk jemi kundër, absolutisht janë shumë sektorë të prekur, por prapë limitohen dhe sektorët të tjerë siç janë transporti, siç është sektori agro që ka probleme, prapë kemi vendosur limita. Çfarë ndodh? Jo çdo kompani ka nevojë në këtë moment në likuiditet sa kohë që ka probleme me vetë prodhimin. Sa kohë që unë s'kam në këtë moment për të prodhuar sepse cikli është ndërprer. Sa do që unë kem të marrë likuiditetet, ndërkohë që si në rastet e turizmit për shumë, rezulton që ky sektor ka marrë goxha kredi deri më sot, të pas tërmetit e koma më shumë. Qo se ne sot du t'i themi, shko vazhdo merë të garancia sovrane, një kredi tjetër, të gjithë kam thënë jo, nuk është e nevojshme kjo në këtë moment.
Qëfar është e nevojshme? Shkurtimisht, Ines, sëpse jam në fund. Ines, lutem sëpse jam në fund. Shkurtimisht, qëfar kërkoni? Pra, nuk kërkoni garanci sovrane këtë lloj instrumentash, por kërkoni një ndihmë konkrete për biznesin siç është bërë në vendet e tjera. Për gjithë të punësuarit, eksakt, për gjithë të punësuarit që vazhdojnë të jenë akoma në bizneset e mesme të mëdha dhe ato VIP që ekzistojnë akoma në listë pagesa, si të rastit Donikës, e cila po reziston për t'i hequr, jetë një mbështetje financiare e shtetit, së paku diku me pagën minimale, dhe ato bashkë të ruaj vendin e punës e para. Të mos të arrim të paguajmë tani nga 40.000 lekë 66.000 persona të cilët e kanë humbur ndërkohë vendin e punës. Pra do shpejtësi, do konsultim, do pagesa të kryera nga shteti brenda këtyre kompanive. Do akoma lehtësira të tjera fiskale, siç janë pjesa e pagesës së kontributeve, taksave lokale, taksave të shtetit, ka akoma kërkesa që nuk janë ezauruar. U ezauruan vetëm me kostin e tatim fitimit, nuk është e mjaftueshëm. Shtyrja e pagesës së taksave siç kanë bërë vendet e tjera në fakt. Aty do ketë një paketë tre. GDP-ja që mbulon paketa edhe e dyta sot, arrin diku tek një vlerë ekonomike 2.7% duke lënë 2.8 ishte, domethënë 1.4 ishte pjesa e parë nëse do përjashtoheshin kamat vonesat, edhe diku te 220 milion bashkë me garancinë sovrane ishte paketa e dytë. Ne nuk jemi konkurrencial fare me rajonin, ke një serbi që po të mbyt sepse ka përdorur 5.1 miliard. Eksakt, pothuajse 11% të GDP-së së saj. Ka qenë goxha më mirë. 3.6% të GDP-së së Maqedonisë, 3% Kosova. Ne jemi në fund. Eksakt. Ne kemi ngelur të themi edhe me një paketë të dytë, jemi akoma krejtësisht pa mjaftueshëm për të mbuluar hallet e biznesit ton. Faleminderit, Ines, jam në fund. Një paketë të tretë nuk mund të jetë e vonuar, pra le të diskutojmë që tani problemet thotë që të jetë sa më e shpejtë kjo paketë. Edhe sa më gjithëpërfshirëse. Një paketë të katërt, e cila do flasë për rekuperimin ekonomik, pra në fazën finale. Ines Muçoste, pa Donik Amici dhe Zef Shtjep, mi faleminderit që ishit në... Po, Donik. Mund të them dhe diçka që shumë e rëndësishme që kam shumë kërkesë nga gjithë bizneset, TVSH-ja. Nuk e kuptojmë se nuk rimborsohet TVSH-ja, sepse me këto lekë ne mbulojmë derdim gjithë sigurimet shoqërore, mbyllim gjithë detyrimet karshi shtetit. O të bëhet një kompensimi drejt për drejt i sigurimeve shoqërore nga TVSH-ja që kemi për të rimbursuar, se janë lekë tona që i kemi derdhur shtetit, o të na rimbursohen edhe ne bëjmë mbylljen e detyrimeve që kemi karshi shtetit, sepse ne nuk kemi likuiditet për të mbyllur sigurimet shoqërore, që edhe në qoftë se nuk marrim dot garanci sovrane dhe t'i nxjerrim këta njerëz në asistencë, në qoftë se unë keni paratë të sigurimit bravo, kam pagarate të qarkulluar, të mbyll detyrimet e karshi shtetit. Po merret në shqyrtim kjo pikë, Donika. Shpresojmë që të merret. Shpresojmë ta marrin konsiderat. Kemi qenë 30 vjet tatim pagus të rregullt, korrekt. Një herë në jetë duhet të jemi përfitues nga tatimet. Do ta ndjekim patjetër këtë çështje sepse në finale shteti kërkon që biznesi të jetë korrekt edhe në kohë krize të paguaj taksat, por nga ana tjetër nuk zbaton vetë rregullin ligjor atë të rimbursimit. Sipas ligjit duhet bërë brenda 30 ditëve në mënyrë automatike nga thesari në llogarinë bankare të biznesit, duke siguruar këtë periudhë krize, ashtu si edhe gjatë gjithë vitit 2019 për shkak të një performancë të dobët e ecurisë, agjentët tatimor, tatimeve dhe doganave pati probleme të forta, jo vetëm me rimbursimin e TVSH-s, por edhe me detyrime që erciklën arritën në miliona euro të akumuluara nga Ministri i Financave. Duket se problemi vazhdon, me sa duket vazhdon dy standardi që po punohet, biznesin ko krize i kërkohet, paguen taksën, nga na tjetër nuk rimbursohet të vëshëja, do të ndjekim në vijim. Faleminderit Ines Muçostepa, Donika Mici dhe Zef Shtjefnit. Dashur miq, një hapësirë shkurtër publicitare, ne do rikthehemi, do diskutojmë me Milva Ekonomin, kryetaren e Komisionit Parlamentar të Ekonomisë, ish ministren e Ekonomisë dhe me Zana Guxhollin, një ekspertet më të mira të ekonomisë, pikërisht atë që po ndodh, si mund ndihmohet biznesi dhe në finale, sa fort do t'jetë rënia dhe si mund të ringrihemi. FMN paralajmëron një skenar të vështirë. Me njërë pas publicitetit. Rikthehemi të dashur miq në këtë pjesë të dytë, A2 Business Week, për të diskutuar me Milva Ekonomin, kryetaren e Komisionit Parlamentar të Ekonomisë dhe Financave dhe Zana Guxholli, një ndër ekspertët më të mirë të ekonomisë, paketën e dytë financiare të qeverisë Rama, atë e cila shkon në ndihmë të biznesit, duke pasur parasysh tre element kryesor. Vjen si plotësuese e paketës së parë, e cila kishte kryesisht masat sociale, por duket se në të njëjtin nivel qëndron edhe paketa e dytë, duke mos i dhënë zgjidhje shumë nga shqetësimeve të adresuara sot nga sipërmarrja private.
ku kujtojmë sipas anketës që u bë publike në Këshillin e Investimeve mes ditën e sotme, 50% e bizneseve të anketuara janë të mbyllura, e thënë ndryshe gjysma ekonomisë është aktualisht jashtë funksionit. Kujtojmë që tre janë çështjet kryesore në paketën e dytë financiare. E para, trajtimi me një pagesë të menjëhershme prej 40.000 lekësh për person për të gjithë të papunët, gjithsej 176.000 persona, që nuk kuptoj 10.000 persona në turizëm, 66.000 të papunët e biznesit të madh dhe 100.000 të vetëpunësuarit e biznesit vogël, të cilët edhe pse ligjërisht janë të hapur, nuk preken nga urdhrat e qeverisë për momentin diktuara nga koronavirusi, por nuk realizojnë asnjë xhiro për shkak të kufizimit televizieve. 40.000 lekë për 3 muaj gati, duke qenë se të papunët kanë filluar tashmë për shkak kësaj situate që në muajin mars, e kjo pagesë do t'jetë vlefshme deri në fund të majit. Masa e dytë do t'jetë një garanci sovrane me vlerë 150 milionë euro. Do të shkojë kryesisht për nevojat e biznesit, nën kuptoj këtu kapital qarkullues, investime, furnizimin e lëndës së parë, gjithçka që i nevojitet, dhe fokusi do të jetë kryesisht me destinacion, biznesin fason dhe prodhues. Nuk dihet se sa do aksesohet kjo në kushtet ku ndryshe nga garancia e parë që kishte destinacion pagat, e që nga ajo që nga deklaroi Donika Mici sot, me sa duket bankat nuk po e japin pavarësisht garancisë sovrane të qeverisë, kërkojnë të kalojnë në skaner të plot të çdo rast që kërkon kredi. Donika Mici na solli rastin e saj, në këtë, në rastin e garancisë së dytë sovrane mbulohen edhe interesat e UAS. Do shohim në fakt edhe gjatë ditëve të ardhshme se si do të aksesojë biznesin, në rast se do të ketë mundësi apo do të ketë problem tematika të llojeve të ndryshme. Elementi i tretë i paketës së dytë financiare, shtyrja e pagesës tatim fitimit për pjesën më të madhe të bizneseve deri në tetor, dhe për biznesin fason, call center, turizëm dhe biznesi vogël, cilët janë edhe le të themi kategoritë më të prekura nga emergjenca shëndetësore dhe kriza ekonomike që duket që po e shoqëron atë që ka shkaktuar COVID-19, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën, do të shtyhen deri në dhjetor. Për diskutuar se sa kjo paketë, ajo e datës 19 mars, që ishte paketa e parë financiare, apo ndryshe plani A, po adreson problematikat, po ndihmon konsumatorët, po mban në këmbë konsumin, po ndihmon bizneset, dhe në finale sa po ndihmohet ekonomia, Kamilva ekonomin dhe Zana Guxhollin. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Zonja ekonomik, ka një shqetësim shumë të madh nga ana e biznesit, kryesisht biznesi i madh, i cili është kontributori kryesor në rritjen ekonomike, kujtojmë që jep mbi 60% të prodhimit të përgjithshëm kombëtar GDP-s, nga ana tjetër ka mbi 350.000 të punësuar, numrin më të madh të punësuarve në Shqipëri, që nuk po trajtohet dhe nuk po adresohet. Pse kjo lloj situate? Sepse në rast të se më përpara mund të thoshin që nuk kishin parat, tashmë duke pasur parasysh tre elementët, që është obligacioni 100 milion euro që u emetua. Pra e thëndysh e borgji qeveria, mori javën e kaluar në tregun vëndës, 174 milion euro kredi e FMN-s, dhe së fundmi edhe ndima prej 50.7 milion euro e bashkimit e Europian, parat janë bi 324 milion euro tashmë në dispozicion qeveris. Tani, e para që duhet thosha unë është që ne nuk e zgjodhëm koronavirusin, koronavirusin a erdi. Dhe na gjeti, jo vetëm Shqiprin, por në përgjithësi të gjithë vendet e botës gati të papregatitura për para kësaj pandemie, që kështu e para që e erdhi për zgjidhje ishte sigurimi i jetës. Dhe duke pasur parasysh që në gjithë të betejë sigurimi i jetës ishte kryesori, filluan masat kufizuese për lëvizjen e njerëzve për t'i bërë ballë pandemisë. Dhe bashkë me masat kufizuese u kput edhe zinxhiri prodhues në shumë sektorë të ekonomisë. Që kështu kjo bëri menjëherë qeverinë që të mendonte që njerëzit e nevojë kanë njerëzit përpara kanë nevojë të konsumojnë, dhe njerëzit që ato nevojë kanë më shumë nevojë për mbështetje. Dhe kjo ishte logjika e paketës së parë. Në logjikën e paketës së dytë, përsëri njeriu është në qendër të vëmendjes, duke i lejuar atij edhe të ri izoluar dhe të ri në karantinë, por dhe të ketë një mundësi për të bërë një lloj konsumi. Dhe kjo është ajo që kërkohet edhe në paketën e dytë, dhe në gjithë aktivitet që bën qeveria, ndarja e riskut midis qeverisë dhe biznesit madh vazhdon të jetë një pjesë ku kërkohet vazhdimisht që të ketë dhe një empati sociale për ta mbajtur peshën e kësaj ngjarje objektive, fenomen objektiv që ka goditur Shqipërinë. Zana Guxholli, për ta bërë edhe në formë interaktive, zonja ekonomi. Zana Guxholli, si ke parë dy paketat e qeverisë? Është e vërtet që paketat e qeverisë, siç e përmendi dhe zonja ekonomi dhe siç e ka pranuar vetë kryeministri dhe gjithë ministrat që kanë dalë të flasin për të, është një paket humanitare, është një paket drejtuar individit, është një paket e cila zgjidh problemin e jetës. Dhe kryeministri e theksoi që
Strategia jonë është sigurimi i jetëve të njerëzit. Pra, qeveria jonë s'ka filluar akoma të mendoj për atë që qeveritë e tjera tashmë krahas problemit të jetës e kanë vënë në fokus të punës së tyre. Është ekonomia. Duhet menduar herët në mënyrë që kostoja ekonomike të mos na kthehet shumë e madhe se sa kostoja e shëndetit. Vërtet është nën kontroll nga kjo pikpamje dhe këtu ka arritje dhe nuk ka njëri për të ankuar ose është përgëzuar, por duke qenë qeveria ajo duhet mendoj makro, të duhet mendoj për fatin e biznesit. Më vjen, më erdhi, më thënë, duke u menduar, një krahasim letrar me këtë situatë. Më kujtua libri i Beketit, Drama absurde, duke pritur Godon. Ekonomia dhe biznesi shqiptar po pret Godon. Ka u bë më se një muaj që pret paketën. Do t'ja nxjerrim sot, do t'ja nxjerrim nesër. Dhe qeveria është tamam në pozicionin e ose përmblidhet me atë thënien e dy personazheve absurd, me Gogone dhe me Didin, të cilët të vetmuar presin diçka, presin e presin, pa e ditur se çfarë që është godoja. Zonja dhe ekonomik. Po kështu është bërë dhe paketa ekonomike e qeverisë sonë. Mm-hmm. Duhet urgjentisht të dali me një paketë serioze, t'i drejtohet biznesit, dëgjuam gjendjen dhe situatën e biznesit, nuk duhet lënë të vdesë se po vdiq, biznesit do vite të tëra të rritet dhe të zhvillohet. Zonja ekonomik. Atëherë, unë dua të shtoj që edhe në pjesën tuaj të parë, që kishit thirrur përfaqësues nga biznesi zonjën Nici dhe Ines Mucostepën dhe zonjën Zefnin, natyrisht që ato treguan për vështirësinë, është e pamundur të mendosh që në këtë situatë nuk ka vështirësi. Recensioni që po godet gjithë globin, natyrisht do godasi dhe Shqipërinë. Dhe është e pamundur kjo që parashikimet që ka bërë FMN-ja tregojnë që do vi një vështirësi ekonomike mbas pandemisë dhe kjo është një gjë që por sa dëgjohet, sa dëgjohet, sepse sa mund ta amortizohet. Një minutë ta mbaroj. Ndërkohë gjëja e rëndësishme është që ti të krijosh një dialog, një kanal komunikimi me biznesin. Juve dije përmendët që është bërë këshilli investimeve dhe kanë dalë disa probleme të rëndësishme të biznesit që po trajtohen. Zonja Mucostepa në diskutimin që bëri me juve tha që ne kemi bërë shumë kërkesa dhe themi që një pjesë e vogël e kërkesave tona u morën në konsiderat në paketën e zgjeruar. Domethënë, dialogu midis biznesit dhe qeverisë ka filluar. Dhe zoti Rama, kur ka bërë daljet e tij publike, ka thënë që ne kemi parashikuar skenarin A, skenarin B, skenarin C dhe mund të shkojmë dhe më tej. Dhe të gjithën këtë ai e lidhi me luftën kundër pandemisë. Që kështu, unë besoj që ka akoma për të pritur, sepse duhen të mendojmë dhe dy gjëra tjera që nga njëra anë stimuli që ne japim në ekonomi, nga ana tjetër është përthitja e gjithë administratës shtetërore shqiptare për të qenë gatshme për të përgjigjur për dhe biznesit, administrata funksionale në Shqipëri. Qoftë ajo shtetërore që zonja ekonomi, për ta bërë në formë bashkëbisedimi, edhe për t'ju dhënë përgjigje edhe shqetësimit që më vjen shpesh nga qytetarët edhe nga bizneset. Kryeministri Rama ka nxjerr nga një paketë çdo muaj dhe premton një paketë tjetër në fund të majit. Pra duket sikur kemi, le të themi, një vizion 3 mujor, ndërkohë që ka qenë po kryeministri që ka deklaruar që kriza do të zgjasë 3 vjet. Pra duket sikur përgjigjja është afat shkundër kundrejt një problemi që dihet që do të jetë afat gjatë. Ndërkohë që si ta kam përshtypjen që midis grafikut, midis kurbës që vjen në ulje të pandemisë, sepse ne kemi para ca ditësh kemi pasur një lajm shumë të mirë për Shqipërinë që numri atyre që ushëruan ishte më i madh se numri atyre që u infektuan. Natyrisht që ky është një lajm pozitiv dhe tregon që avash neve jemi duke menduar edhe për uljen e masave kufizuese të popullsisë në karantinë dhe kjo ka për të lejuar që disa biznese të fillojnë të marrin frymë. Ndërkohë bashkë me këtë po vjen edhe plani i masave që do shikohet si po ecën e gjithë situata e koronavirusit. Prandaj zoti Rama del dhe thotë që kjo është paketa e parë, kjo është paketa e zgjeruar, kjo do jetë paketa që do të vi në fund të prillit. Okej, okay, Zana Guxholli, ndërkaq, po të shohim, unë kam parë paketat e gjitha vendeve të zhvilluara, ka qenë një raport shumë i mirë në fakt, edhe i Fondit Monetar Ndërkombëtar, që merrte në skaner të gjitha vendet, jo vetëm me pjesën e prekur të emergjencës shëndetësore, me cmurët, por edhe me reagimin me vlerat financiare të paketave kundrejt GDP-s dhe me masat konkrete të secilat vende. Dhe ajo që është parë është që të paktën në vendet e rajonit, në kuptoj këtu Serbi, Maqedoni dhe Kosovë, ka pasur një paketë e cila ka pasur dy çasti, ka pasur
qasin sociale për mbajtur njerëzit konsumin shumë të rëndësishëm në ekonomi dhe një fazë emergjente dhe fazën le themi masat ekonomike duke menduar që pandemia do të kalojë dhe atëherë ngritja do të jetë një sfidë ndoshta edhe më vështirë sesa ajo që po kalojmë e emergjencës shëndetësore. Pse nuk ndërmerret kjo? Sepse nuk besoj që një qeveri nuk ka dëshirë ta bëjë, ja? Sepse ka dhe kosto politike, ka dhe kosto sociale. Kushdo që ishte, do kishte dëshirë bon të ta realizonte kështu. Në fakt, qeveria, mua këtu, do me thënë, unë përgjigjen do t'a jap. Qeveria në fakt po bën sikur po fillon bisedë me biznesin, por biznesi i ngritur nëpërmjet gjithë organizmave të tij, po ngre zërin pa pushim dhe po thotë që nuk po dëgjohemi. Janë këto organizmat që kanë ngritur që ka 2-3 biznese të zgjedhur që si duket nuk përfaqësoj ka zërin e tër bizneseve tona, prandaj në përforum e biznesi nuk është dëgjuar dhe ne këtë po e shohim. Qeveria duhet ta konsideroj biznesin partner, ta ulin tavolin, të jetë transparente, të tregoj se çfarë planesh ka, afat shkurtër dhe afat gjatë, sepse në fakt po duket të tëra janë premtime, po zvarrisen, paraja dhe për konsum nuk kanë mbritur akoma në duart e individëve që duhet ta marrin. Është i ngadalt ky përçim. Dhe ne e dim që konsumi që po përpiqet në një farë mënyrë ta ushqejë qeveria, pavarësisht se në fokus ka individin, nuk ka për të dhënë asnjë rezultat. Qeveria duhet urgjentisht të përçojë masa ekonomike dhe mbështetje ekonomike tek biznesi sikundër dhe gjithë vendet e tjera. Dhe biznesi ynë duhet ta di sa fuqi ka kjo qeveri. Çfarë buxheti ka, duhet të rishikoj buxhetin, duhet të mendoj mjetin dhe mekanizmin financiar me të cilën do të gjeneroj para. Para, siç e thatë ju, një pjesë e mirë kanë ardhur dhe ato nuk janë pak, janë dhe 100 milion që i qeverisë amerikane, janë një 32 milion, siç tha sot zonja Bregu, që vinë nga fondi solidaritetit, janë 15 milion që i parë nga IPA-t e BE-s që ka ardhur, plus që BE-ja ka gati fondin tjetër, pra mjetet financiare janë këtu. Po duket që qeveria nuk e ka, një nuk ka përqasje, pavarësisht dëshirës që thot kryeministri, që s'ka kryeministër që nuk do që të ndihmoj vendin e vet, unë them në filozofi, në përqasje, kjo qeveri e shef biznesin si armikun, si oligarkun, si pronarin e diçkaje që shfrytëzon. Në fakt biznesi është struktura, është mbështetja, është partneri i qeverisjes dhe i qeverisë. Prandaj nëse ne do ta lëmë biznesin siç thoshin dhe ato dy zonjat sot që folën për gjendjen dhe situatën, të iki, të na iki situata nga duar, do t'jetë te përvon dhe ti jepi oksigen sa të duash një trupi të mbaruar, ai nuk ngrihet më. Prandaj qeveria duhet të kaloj në paket mbështetje të biznesit si shkanë bërë gjithë vëndet e rajonin dhe gjithë vëndet e botës si mbas fuqis që ka. Qeveria duhet jetë hapur me biznesin të tregoj ka apo s'ka para, pavarësisht ajo do jetë një shenjë një keq qeverisje dhe rezultateve negative të trashëguara dhe nga vitet e kaluar. Milva Ekonomi, lidhja fundit së bashku, do kenë një nismë nga Komisioni i Ekonomisë, duke qenë se është edhe komisioni që është më afër le të themi nismave të biznesit, edhe shumë të tilla ju keni zhvilluar me sipërmarrje, nuk kanë parë le të themi si një ndërmjetës edhe në atë çka është kërkuar me qeverinë. Në momente të caktuara. Do patjetër që do ketë nisma nga komisioni në bashkëpunim me qeverinë, po unë dua të shtoj diçka që është shumë e rëndësishme, që mos harojmë që Shqipëria në krahasim me vendet e tjera të rajonit erdhi në këtë pandemi mbas një fatkeqësie tjetër natyrore që tërmeti. Dhe një pjesë e proceseve të rindërtimit kanë filluar të zbatohen territorin e vendit. Ju keni ndjekur vazhdimisht që janë bërë planet rregulluese, po fillon ndërtimi banesave, po fillon ndërtimi shkollave, që kështu ka një pjesë që tregon që një pjesë ka një pjesë informacioni dhe një pjesë parash që po shkojnë drejt një sektori që është sektori i ndërtimit dhe riabilitimi i njerëzve që janë dëmtuar nga tërmeti. E dyta, unë nuk besoj asnjëherë që qeveria e ka trajtuar oligark biznesin. Më vjen keq për këtë gjë sepse qeveria ka ndërmarr gjithmonë masa që ka lehtësuar pjesën e tatimeve për biznesin dhe së treti, ju edhe dje keni bërë një intervistë me drejtoreshën e përgjithshme të tatimeve, e cila ju ka shpjeguar se si po shkon pagesa e pagës së atyre që vijnë nga biznesi i vogël që përfitojnë pagën e luftës. Dhe keni disa shifra nga kjo, i keni raportuar në televizorin tuaj. Po, kemi raportuar nga Po, pra që kështu procesi është duke hecur, mos harojmë që janë procese janë ngadalë, po janë procese që kërkojnë dhe një ori të personave vetë, se si duhet i bëjnë gjërat. Po jenë emergjencë, Milvane, në këtë emergjencë biznesit do injektim, do mbështetje, se po na një ku duarsh, ikon të gjithë.
nuk do na iki duar sepse sepse shikoj në pjesën e kemi një sektor tjetër që është i rëndësishëm që gjysma është mbyllur. Po kemi sektorin e bujqësisë, kemi sektorin e fasonëve, sektorin e bujqësisë, sektorin e turizmit. Çfarë po ndodh te bujqësia? Ne jemi dëshmimtar të disa rasteve në fillim të këtij tremujori patëm një dramë me Kastravecin, por pastaj patëm një rritje të eksporteve. Dhe muaj i tretë, muaj i mars, tregoi një rritje të eksporteve që ishte rreth 20% më shumë se marsi i vitit kaluar. Ok, dhe jam në fund. Ndërkohë ishte edhe korridori gjelbër që u lejua nga CEFTA. Dua të tregoj që dhe në Komision e Ekonomisë se kjo ishte pyetja. Ne po punojmë për një paketë për disa ligje që kanë të bëjnë me riaktivizimin e tregjeve ose hedhje në shoqërinë shqiptare të disa instrumentave të rinj, siç është tregu i kapitaleve, tregu financiar, shoqëritë sipërmarrjeve kolektive dhe shërbimet e pagesave, të cilat tregojnë që Shqipëria po kalon në një zhvillim tjetër, që është tregu financiar dhe tregu bankar. Dhe komisioni po punon me këtë gjë. Okay, po duhet të fillojmë të bëjmë gjëra dhe tjetra e rëndësishme është që në të gjitha rekomandimet të biznesit që të mund të realizoni këto. Në të gjitha rekomandimet që jep edhe banka, çfarë tregu financiar do bëni? Iku. Ja do shikoni biznesin që do vinte paketa tjetër. Okay, le të presi paketën tjetër atë në fund të majit. Duhet kemi parasysh edhe një gjë që për biznesin nuk e përmendët në hyrje të emisionit, ka edhe një garanci sovrane me risk të ndarme të biznesit dhe qeverisë për likuiditetet dhe për stokun. Do ta shohim se sa do aksesohet. Do ta marrin dot biznesin. Do ta aksesohet. Faleminderit Milva Ekonomi, Zana Guxholli. Faleminderit dhe ju të dashur miq që na ndoqët. Ne bashkë jemi nesër në The Business. Miropafshim.